Mbrojtja integruar e bimve si një tërësi masash agronomike që harmonizojnë së bashku duke ullur peshën e mbrojtjes kimike, është mjaft e rëndësishme për pemtoret pasi sill prodhimin më cilësor dhe më me pak kimikate. Ky ka qenë mendimi i specialistit të mbrojtjes së bimve profesor dr. Enveri Sufi, të cilën e ka shprehur gjatë një takimi me fermerët në fshatin Dvoran të Korçës. Sipas Sufit, Korça tashmë ka fizionomin e vet, si vendi kultivimit të mollës, e cila është një mollë cilësore, por gjithsesi fermerët duhet të kenë parasysh edhe masat për mbrojtjen e integruar të bimve në mënyrë që të rrisin edhe më tej cilësinë e prodhimit të tyre. Ne zgjedhim kultivar që është rezistent nga smunjet, është element pozitiv. Ne bëjmë përgatitje tokës dhe reaksionin e tokës si që donë ai varietet, kjo është element pozitiv. Ne përzgjedhim plerat, raportin e Zotit, fosforin, potas dhe mikroelementet, ne me këtë rrisim imunitetin e bimës, reduktojmë prapë kimin. Ne bëjmë një prognozë sjellizim që të trajtojmë smunjet e dëmtuesit në kohën e duhur edhe vetëm kur është e nevojshme. Kjo neva na reduktojnë një pjesë të kimizimit dhe na mbron kohë. Një pjesë tjetër mund të jetë sistemat e krasitjes me synimin që ne të shkojmë drejt higjienizimit të ne mund të lëmë për shemb kur bëjmë një krasitje formuese që depërton dielli, depërton spërkatje, ajo është në funksion të mbrojtjes integruar të bimëve. Nëse ne e bëjmë krasitje të gjelbë gjatë vegetacionit, që nuk e lëmë që të bëhet si shkurrë pema molla, e ne ndikojmë në aerosin e saj dhe shnetin e bimës. Pra janë të gjithë këto faktorë gjithë bashkë ulin peshën e mbrojtjes kimike, sepse deri tashti në bujqësi konvencionale që quhet anis kanë kokë preparatin kimik, pra nuk duhet kemi në kokë depën e preparatëve kimike, po duhet kemi në kokë tërësinë e masave.